E nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar deputet, të jesh i qeverisur sot në Shqipëri, nga rilindja, i bie të jesh i vëzhguar nga patronazhimi, i inspektuar nga taksidaret militant, i spionuar, i kushtëzuar, i përzgjedhur për të goditur në enkroçat, i parkuar në qoshet e harresës, i indoktrinuar nga emisionet e darkës, lutës në zyra, pritës në korridore, i kontrolluar në vullnete politike, i ekzekutuar në skaj, i peshuar me para si polic i lartë, i censuruar si intelektual, i komanduar si qytetar nga qenje që nuk kanë as titull, as shkencë, as virtyt. Këta quhen pushtetar, ministra në shpinë me kanistra, quhen kryebashkiak e kaluar të cilve shkëlqen si kajmak, quhen zyrtar që të bëjnë për të marrë realitetin e bëjnë me barë. Karakteristik ka një tru që bindet, një barkë që nuk nginjet, shëtisin mbi makina me xhamat e zinj, zgërdhihen me buzëqeshje estetike, nasajdisin me hare propagandistike, me veprime të komanduara, me ndime të bllokuara. Ne qeverisemi nga robot që marrin pushtet për të vjellur, e vjellin për të mbetur në pushtet, pasurohen nëpërmjet sundimit e sundojnë duke u pasuruar. Në luftë janë ata me zgjedhjet e lira të ndershme, ndaj rrëmbimi dhe pandershmja është misioni i tyre. Një kamerë e padukshme u prin, aty artikulojnë Shqipërinë imagjinare, dështimet e një grupi, bijtë e babzis, prind të egos pa cak, luftetarë të paepur të pasurimit personal. Gjuha e re lepe peqe, e lyrë me vajnë e korrupsionit, shqiptohet me tinguit e agjitpropit si në filmat e kinostudios. Ajo synon shpërlarjen e trurit shqiptar. Stërkalkat e pështymes bien mbi fytyrën një vendi si virus mpirje. Në fillim duke ndryshuar një anshëm kushtetutën, tani duke çuar reformën zgjedhore drejt dështimit, duke mohuar në mënyrë totalitare koalicionet parazgjedhore, një atentat ndaj paqes sociale në sy të gjithkujt po realizohet. Historia zgjedhjeve në Shqipëri u shndrua në leksion regresi dhe provokimi. Sui generis, si transformohet vullneti elektoral. Nga kjo foltore, dua t'i kujtoj faktorin ndërkombëtar në Tiranë, miqve dhe aleatëve, të cilët u bën kumbarë të marrëveshjes së 5 qershorit 2020, e cila pak ditë më vonë, në mënyrën më të pabesë u prishi të pengohej rotacioni, duke i lënë ata me gishtë në gojë, pa justifikim e shpjegim, dhe të besoj që tani është koha për të reflektuar. Në qershorin e vitit 2020, ata lejuan, ose nuk e priten, që ujku të hungroj me piskam, të marrë mi qafë jo vetëm melqit, por edhe zorët, organet e jashtëqitjes, me të cilat ndyu zgjedhjet e 2021-shit, duke nxjerrë në fund një diferencë prej 37.000 votash, e cila prolloi shumë mandate, rreth 87.000 vota të pavleshme. Kjo njollë nuk e bëri qeverinë e Tiranës më demokratike, më bashkëpunuese, më të ndershme, më respektuese, thjesht më agresive, më të përqendruar në korrupsion e skandale, më të strukturuar në manipulimin e votës, më të yshtër në shitblerjen e saj. Armiket e çdo standardi, miket e çdo vesi. Frika e ndeshkimit ju ka bërë të hasdisur në ndërtimin e piramidës së fajt, si skthevër të Keopsit, vetëm gurë të rinë shtonin mbi të. Ndërsa ata, dorzanët, faktori ndërkombëtar, në vend që të shfaqe me reagus, u ndije me anashkaluar, me kompleksuar, me tolerant me hajdutin, me jashpër me viktimin. Ata shpesh në këto vite, kur kanë dështuar të bindin kryeministrin, të ndryshoj rrugë, kanë insistuar të fusin opozitën në rrugën e ti. Kjo sjellje, bona për Albania, por e papranueshme në vendet e tyre, fanar demokracie e shpresën e për kujdesat e humanitetit. Ju bëj thirrje nga kjo foltore ndëruar miqve dhe aleatëve, të ngrihen në lartësinë e nevojave që Shqipëria ka, duke ndëruar vendet që përfaqësojnë, të ngrenë zërin dhe dorën politike në mbrojtje të zgjedhjeve të lira të ndershme, në mbrojtje të opozitës dhe drejtave të saj. Në fund ta bëjnë për Shqipërinë, për të cilën taksapaguesit e tyre kanë paguar miliarda euro e dollar. Ta bëjnë në emër të misioneve paqëruese e stabilizuese që dikur sollën këtu për të shuar konfliktet. Ta bëjnë për NATO-n ku jemi anëtar, për Bashkimin Evropian që na ka dhënë iluzionin e aspirantit. Ta bëjnë për shqiptarët, sepse përpjekjet e tyre në histori për të mbjetur pjesë e perëndimit e meritojnë. Miq ndërkombëtar në Tiranë gjenden një paradoks mes demokracisë dhe stabilokracisë, dhe çudia është se ata e dinë mirë teorikisht se goditja së parës shkallmon më të dytën.
Sot, leadership opozitar gjendet në represion. Sali Berisha në arrest pas një akuzë në kundërshtim me kushtetutën. Ati i pengohet jeta politike, si ndihmë për qeverinë në vitin elektoral. Kjo ndihmë do jetë fatkesia juaj. Kolegët socialist veç dy gjera mbllaqisin legjërimin e tyre. Non grata dhe balkoni, a thua se kjo ju mbron nga skandalet, a thua se kjo ju bën më të ndershëm, me pak të mërzitshëm, me pak hajdut, me pak gënjeshtar, me shumë kurajoz, a thua se kjo është licencë për të vrarë pluralizmin dhe demokracinë. A thua se kjo ju heq tisin e banalitetit dhe mungesës së turpit që ju karakterizon. A thua se kjo po i ndalon shqiptarët të ikin nga sytë këmbët. A thua se kjo republikën tonë të prodhunuar duhet ta kthejë në një mbretëri të betonuar. Mbjetesën tuaj e shpresoni jo tek alternativa. Prej shumë vitesh nuk jeni më alternativë, por duke tentuar zgjesimin e opozitës, duke provokuar popullin e saj. Ju siguroj që ringritja saj është e pandalshme e bashkë me të fundi juaj politik. Miq ndërkombëtar shohin dhe dëgjojnë. Ata e dinë se qeveria nuk mund të zgjidhë problemin të cilin ajo krijon vetë çdo ditë. Koha për të folur është tani. Pastaj fjala u takon qytetarëve të këtij vendi. Në paradoks gjendet edhe opozita, e cila jeton dilemën e madhe për formën e rezistencës së saj. Për aq sa themi sot se në Shqipëri ka demokraci, e themi se ka opozitë. Dhe për sa themi se në Shqipëri ka regjim, e themi pikërisht për këtë qeveri dhe kryeministër. Binom ky që mendon se frika mund dëshpërimin, paraja guximin, kërcenimi revoltën, krimi votën e lirë pa vënë në hesap, se vendi i tyre, vendi ynë dhe imi, i ngjan një tenxhere me presion gati të shpërthejë. Vërtet, euro bie, duke vënë në pikpyetje stabilitetin ekonomik, por kjo s'do të thotë se ka rënë dëshira për të mbrojtur liritë e fituara më shumë mund. Vërtet, kullat e parasë së drogës ngrihen, por mos vini bast se krenaria e shqiptarëve është ulur apo asgjësuar. Nuk ka një qeveri të dytë në Evropë që e ka shtruar parlamentin në teatr komedie. Kryeministri ikin çdo ligj dhe rregullore e çdo debati me opozitën. Nuk ka vend të dytë në Evropë ku zgjedhjet shndërrohen në prelud tragjedie për demokracinë, e cila është më afër autoritarizmit se sa vetë koncepti në momentin që flasim. Kur dihet e duhet të shënonim përsosjen e saj në çdo palë zgjedhje. Nuk ka një vend tjetër në Evropë ku drejtësia nuk heton krimin zgjedhor, duke përligjur atë me dosjet e famshme që bën bujë në shtypin botëror, por jo në ndërgjegjet profesionale të gjykatave tona. Të jesh i qeverisur nga kjo pseudo-mazhorancë që pengon rotacionin si qëllim në vetvete, me instrumenta tipist, me hile dhe korrupsion, do të thotë të jesh në çdo operacion, në çdo aksion, në çdo lëvizje, i shënuar, i regjistruar, i rishikuar, i vulosur, i prerë, i cituar, i këshilluar, i ndaluar, i reformuar, i rregulluar, i korrigjuar, i përsekutuar. Do të thotë në pretekstin dobisë publike dhe në emër të interesit të përgjithshëm, të detyrohesh të kontribosh, të stërvitesh që të zhvatesh, të shfrytëzosh, të monopolizosh, të shtryllesh, të mistifikohesh e të grabitesh. Pastaj me rezistencën më të vogël në fjalën e parë të protestës, të gjindesh i shtypur, i xhobitur, i shar, i gjuajtur, i ngacmuar, i rrahur, i çarmatosur, i lidhur, i burgosur, i gjykuar, i dënuar, i dëbuar, i flijuar, i shitur, i tralltuar, dhe si të mos mjafton të kjo, i tallur, i ndinjuar dhe i çndëruar. Këtu është qeveria, ja drejtësia e saj, ja morali i saj në 12 vite, ku i dhuruan Shqipërisë vetëm mjekrat e tyre, duke rrëmbyer asaj gjithçka tjetër. Po këtu është dhe opozita, këtu është Partia Demokratike dhe mbështetësit e saj, këtu është Shoqëria Shqiptare, e cila do të përballet me ju, duke lënë për një çast me njëan kristianizmin dhe islamizmin, duke shkuar thellë në kohë, në gjenezë, tek religjioni hebraik, duke u kujtuar se jemi këtu për të përballur dhëmb për dhëmb e sy për sy, në emër të vlerave më të mira që ky vend mbart, në emër të vlerave europiane që duam t'i bëjmë tonat, kundër çdo mishele politikës me krimin, të krimit që vjedh zgjedhjet për të mbajtur në këmb një qeveri që po shuan Shqipërinë. Mos luani me reformën zgjedhore, mos luani me zgjedhjet, mos ja dorëzoni totalisht Shqipërinë krimit të organizuar, parlamentin, ligjet dhe pronat publike atyre. Shqiptarët po i fusin në ullkryq. Sot ata janë mes krimit dhe demokracisë, mes lirisë së zgjedhjes dhe zgjedhjes së detyruar. Nëse dikush atyre duhet të dalë Zot përballë kriminalëve dhe qeverisë simbol të tyre, me çdo sakrificë të zakonshme sublime, deputetët e opozitës do të jenë në ballë të betejës. Nëse doni me patjetër të na vini kriminalët përballë, e të na shndërronin e gjah për ta, nëse duam se jemi njerëz të zakonshëm, por në një situatë të pazakonshme, sepse dëshirojmë normalitetin, standardet, jo konfrontimin, bujrum, bejeni, e keni traditë që nga 1945-a, mund të bëni përsëri, por do merrni edhe faturën, po kaq edhe gjykimin. Krimet e gjenezës dhe lidhjet me tonë bashkësi ju kanë bërë të humbni gjenezën atë dhëut. I vetmi gurë kufi që ju lidh me të është kërthiza mbi zhabën e pushtetit.
Në legjendën e Kamelotit shkruhet: "I shërbejmë njëri tjetrit që të mbetemi të lirë, ndërsa ju i shërbeni një njeriu që të shndërrohemi të gjithë në robër. Nuk do lejojmë, do e bëjmë për juve për veten." Faleminderit. Faleminderit zoti Gjekmarka, e ka kërkuar fjalën për procedurë zoti Sula. Faleminderit zonja.